Këto janë e border, kontro, bëjnë kontrolën e biletave. Mbas i mbarohet check-in-i, skanohen këto, dhe gjitha këto futen në sistem. Dhe në moment që bëhet gate-i, atje del që është ka kalu pas pasagjerit. Si jeni? Rrugë mbar. Unë kemi 14 poste pune për pasagjerët dhe kemi edhe 2 poste pune për diplomatët, ku si kemi edhe 6 gate për shtetasit e vendeve të BE-s, Schengen, Amerikës, Australisë, të cilët kalojnë te kontrolli automatik pasagjerëve. Ah, shumë mirë. Pra këto janë pikat e reja të kontrollit. Po, e gate. Është një zgjidhje e jona për të menaxhuar sa më mirë fluksin. Vazhdojmë me skanerimin e pasaportës, pastaj bëhet çeku i fytyrës duke bërë verifikimin nëse pasaporta të përket, i përket personit dhe është jo e falsifikuar. Good to see you. Where are you from? From Romania, both of us. Yes. Dhe që putem së përbim romanesht? Po... Putem. Ku mërgje? Extraordinar. Që arreso kooperacije bunu, no? Extraordinar. Bine, pare bine, numai bine. Në revedere. Ka pas një rritje të fluksit me 20% nga viti kaluar dhe me rreth 1 milion pasagjerë më shumë se vitin e kaluar. Sa presim gjatë muajit gusht? Muaj gusht mund të shkojë për llogaritje? Po absolutisht, mund të shkojë rreth 1 milion pasagjerë si muaj. Në muaj gusht do kemi 1 milion pasagjerë po, që do përpunojmë në të dy drejtimet. Po, në të dyja. Kemi arritur deri në 204 fluturime në një ditë me rreth 32.000 pasagjerë. 204 fluturime. Po, në hyrje dalje, 204 avion. Kemi kalu gjithë shërbimet në shërbim përforcuar 2 motor me urdhër të dorë përgjithshëm me qëllim menaxhimin e fluksit, shmangjen e radhave. Ajo që na duhet është pak të nga ana jonë, sepse fluksi është fluks, por nga ana jonë mos ketë vonesa të përpunimi të këtë njerëzit duhet të ecin shpejt, sepse po të shohësh aeroportet të tjera se gjithë lëvizin, ka i radhë madhe këtë kontroli pasaporta. Pak të ne këtë gjë, të duhet jo, e kemi eliminuar komplet, kemi një prezencë shtuar të punojësve dhe i gjetë kanë bërë atë ndimën e vetë. Dhe... Përparim sa punojës policie kemi gjithsej si komisariat në rinës? 270 punojës policie. 270. Pra, me të 10 që në që ushtua tani? Po. Ke nevoj më? Menaxhohet shumë mirë me. Menaxhohet shumë mirë, përballohet fluksi dhe edhe për klimën ndërkufitare kemi goxha goditje. Kemi 100 raste me dokumentat falsifikuar të kapra, kontraband, pa, kemi një raste. Kemi pasur që kjo është porta më e madhe. Po, absolutisht. Hyrse dhe dalse. Po. Si e ulove? Si e? Si e vedoni? Mirë shumë. Excellent policy, Mr. Minister. Rukëtëm. Excellent policy. Excellent, yeah? Excellent. Thank you. Rukëtëm bar. Where are you from? I'm from Amsterdam. From Holland. Yeah. And are you planning to come back again? Of course, yeah. Definitely. Yeah. We want not to see the north. We did the south. So you did the south now and come in autumn to visit the mountains. Yeah. Thank you very much that you visited Albania and we'll do everything so when you come back to enjoy it again. Thank you so much. All nice. The best. Yeah. And to the Oros, the Kutsi Maimala. And janë 14 e gjete. Kurse ajo pjesa është... Për kontrolin manual pasagjerëve. A këtu kemi... Qytetarë shqiptarë dhe kosovarë? Qytetarë shqiptarë, kosovarë, Maqedonia Veriut, Malizi, Serbisë kalojnë bashkë me... Kurse vëndet e tjera kalojnë? Vëndet e treta, të cilë mund t'jen shtetas të Afrikës, Azizë. Dhe ato që janë me fëmijë të vegjël, duhet kalojnë atje se kjo ka atë moshën e kufizimit 16 vjeçë sipër. Po për shkak të dhënave biometrike. Po dhënat biometrike dhe na kanë lecuar jashtëzakonisht. Se na rrisin atë cilësin dhe shpesin e përpunimit. Kjo është diçka që bën aeroportin e Rinës një prej aeroporte me teknologji të lartë. Përsa kabina atje bën monitorimin e gjetëve dhe ka përçëson dhe personat në aftësit kufizuar që mos të rinë në ratë i shmangim nga ratë të gjatë. Pra, praktikisht jemi në pikun e mbritjes pasagjerve. Dhe jemi pas një ratë të pjesa kemi... që lidhe me qytetarë shqiptarë, Kosovës, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, Kanadas, Australisë edhe Britanisë Madhe. Bienvenuti në Albania. Come va? Prima volta in Albania? Prima volta. E dove è andata? A Tirana. Poi sarà. Sarà. E vi auguro un'estate bellissima in Albania. Grazie. Buon proseguimento. Grazie. Ok.
spero che vi piace, ritornate. Buongiorno, benvenuti. Prima volta in Albania? Prima volta in Albania, molto bene. Molto bene. Così, prima volta in Albania, è venuto il ministro dell'interno a dire benvenuti. Grazie. Allora, certamente che facciamo una foto. Ma dove andate? A Saranda? No. No. Andiamo a Massimare e Samir. Molto bene. Siamo proprio fratelli. No, sì, no. Ci siamo. Ok. Ma fratelli non vestiti in Versace. Appena ci siamo atterrati in Albania è venuto il ministro dell'interno a dire benvenuti. Meglio di così? Meglio di così non si può. No. Grazie signore. Grazie a lei. Grazie. Buon lavoro, grazie. Ciao. Sì, è. Si scorruga. Mir? Sono Tu please more. Sono fendere. Che non rispetto sul gole di tu. Sono fendere. Da uno o due sgrini. Ne si dimmi a Italia. Ne si dimmi a Italia. Che sul siet. Udo, in Sengin, tu, in Tirol, io ci sono là lui. Io vedo ci sono là lui. E ve ne prashnesi. Po pa tjetë. Në rinjë. Pa tjetë, pra ndaj është policia, policia është... Ja. Ah, hajtë, respekt. Ka fillu me ndryshu, në rinjë. Ka fillu me ndryshu, shumë mirë. Tirana, now we're going to the other one. It's great. So how long did you stay? We stayed for a week. A week? And yes. But you didn't get some sun, I think. Oh, we got a lot of sun already. But we're from the Netherlands. Yeah, so you need a lot of time. We burn easily. So I hope you enjoyed it. Yes, we are enjoying it. Did you enjoy it? Yeah. Everything was fine? Everything was great. Yeah, okay. The food was nice. So you're gonna come back again? We will. Thank you. Bye. All the best. Bye. Thank you. Kjo është godina e re e komisariatit. Ka një vit që është ndërtuar. Është godina e re, ha? Absolutisht, është komplet e re dhe plotson gjithë nevojat e përmbush detyrimet dhe detyrat tona. Kemi me akses në pistë me qëllim ekstradimet, deportimet. Pra çdo shtetas i cili kthehet kategorinë i deportuar ose ekstradohet do të vi më parë te komisariati, pastaj mund të bëni proponimin. Absolutisht. Si je? Mirë se gjeta. Si je?